vendin. Është një nga ditët më të mrekullueshme të vendit tonë, pasi është dita kur jo vetëm të gjithë shqiptarët kanë mundësin të tregojnë besimin që kanë të demokracia, besimin që kanë në vetvete për qenë pjesë e kontributit tyre për legjitimitetin e institucioneve të reja, por njëkohësisht edhe kemi treguar respekt të ndërsjellët kudo, mirëkuptim, një mirëkuptim dhe një bashkëtesë demokratike që duhet vazhdoj deri në fund e pra edhe në 2 orë që kanë mbetur për procesin e votimit dhe në pasi diskutim në administrimin e të gjithë të procesi përse takon në numrimit. Me këtë rast i ftoj të gjithë qytetarët, sidomos jo vetëm ata që nuk kanë votuar, por edhe ata të cilët për shkak të radhës gjata dhe të angazhimeve të tjera familjare apo shoqërore nuk kanë patur mundësi të qëndrojnë deri në fund, i ftoj edhe këta që të rikthehen, që të thonë fjalën e tyre, që të japin votën e tyre të lirë, dhe ftoj në mënyrë të veçantë të gjithë të rinjt edhe të rejat e Shqipërisë që të tregojnë se Shqipëria është e tyre dhe ajo ka nevojë për votën, për energjinë e tyre, për optimizmin e tyre dhe për të treguar besimin tek ardhmja europiane. Jam i sigur se mbarvajtja e këti procesi në këtë mënyrë do të jetë i kontributi jashtëzakonshëm për çeljen e shpejtë të negociatave për antarësim midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, përveç se do të na rikthejnë në normalitetin e domosdoshëm të gjithë institucioneve në vend, dhe për këtë duhet vazhdojmë të kontribuojmë të gjithë pa u lodhur dhe pa u nervozuar nga çdo lloj problemi i vogël dhe pa u dhënë edhe peshë në dur këtyre problemeve. Një falënderim të veçantë kam për gjithë mediat, edhe për mediat këtu lokale të Fierit edhe të gjithë Shqipërisë, dhe të vazhdojmë të raportim, të informim, sepse në këtë mënyrë ne japim një mesazh të shkëlqyer gjithë botës demokratike, sidomos Bashkimit Evropian, për cilin zgjedhjet janë testi më i rëndësishëm, dhe besoj jam optimist që ne këtë test do ta kalojmë në mënyrë të shkëlqyer, duke treguar që jemi popull i vërtet evropian. Si do ta komentoni pjesëmarrjen në qarkun e Fierit, ku na ndaj 2 orë nga mbyllja e procesit të votimit, ndërkohë që nuk ka arritur 40% thjesht? Unë besoj dhe jam optimist se kjo është koha tani që njerëzit rikthehen drejt kutive të votimit, pasi orari i drekës kanë dhe angazhime të ndryshme. Ndërkohë që kam takuar qytetarë të ndryshëm, sidomos në Tiranë, të cilët kishin qenë para dite, por për shkak të radhëve të gjata kishin vazhduar angazhimet e tjera dhe tani do të rikthehen përsëri, dhe besoj që çdo shqiptar e kupton përgjegjësinë që ka përpara vendit, përpara të ardhmes së fëmijëve të tij, dhe nuk do të mungoj në qendrat e votimit për të thënë fjalën e tij për të ardhmen në vendin tonë në Europë, por edhe për të patur të drejtë nesër përmes votës tij, që edhe të kërkoj llogari ndaj kuvendit të ri, ndaj qeverisë së re, ndaj opozitës së re, ndaj presidentit të ri që normalisht do të zgjidhet nga parlamenti që do të votohet sot, pra ndaj gjithë institucioneve në vend. Është momenti për të rivendosur llogaridhënien në të gjitha nivelet dhe kjo realizohet përmes votës. Pjesëmarrja e madhe dhe ecuria e suksesshme gjithashtu do të na ndihmojë që disa probleme që i dim të gjithë që kanë ndodhur përpara zgjedhjeve të mos marrin në vëmendjen e merituar, pavarësisht se hetimi i gjithë krimeve zgjedhore që kanë ndodhur dhe shpresojmë të mos ndodhë më asgjë sado e vogël në orët që vijnë, do të bëhet me transparencë maksimale. E fundit të majisura me ambasadorin amerikan e Yuri Kim. Marrëdhëniet e Ilir Metës me Shtetet e Bashkuara kanë qenë, janë dhe do të mbeten më të shkëlqyera,
sepse Shtetet Bashkuara janë gjithmonë me popullin e Shqipërisë dhe populli i Shqipërisë do i tregojë edhe Shtetet Bashkuara se beson tek demokracia dhe në këtë mënyrë edhe ato do të jenë shumë të kënaqur që Shqipëria të çelë negociata me Bashkimin Evropian, se kjo është një nga objektivat kryesore që kanë Shtetet e Bashkuara për Shqipërinë. Dhe ndërkohë i ftoj gjithë qytetarët të votojnë për alternativën që ata duan, që kanë në mendjen e tyre, që kanë në zemrën e tyre, por në mënyrë të veçantë do t'i ftoja që brenda kësaj alternative, prandaj kjo është një arsye shumë për të gjithë për të votuar, të zgjedhin kandidatin apo kandidatin që kanë më shumë besim se do të mbrojë interesin e tyre, interesin qytetar, interesin publik dhe interesin kombëtar. Prezident, ju keni qenë në disa qytete të tjera. A jeni të kënaqur nga procesin tërësi? Zgjedhjet në Shqipëri mrekullueshme. Kudo procesi po ecën mirë, në Vort mrekullueshme. Në gjithë Shqipërinë, në Tiranë një pjesëmarrje fantastike, në Durrës kudo duhet të ecim përpara një pjesëmarrje sa më e lartë tregon që jemi një popull shumë i përgjegjshëm për votën dhe që kemi nxjerrë të gjithë mësime nga ato që kanë ndodhur në të kaluarën dhe se duke shëntruar votën, duke bërë ato të pacënueshme, të papërshtme dhe duke garantuar barazinë e saj, do të jemi të gjithë të barabartë përpara ligjit. Mendoni se partitë politike do ta pranojnë rezultatin e zgjedhjeve? E rëndësishme është që gjithë populli i Shqipërisë të shkojë drejt qendrave të votimit. Së dyti, të gjithë duhet të binden sovranit dhe besoj se nuk ka asnjë arsye, asnjë justifikim me këtë vazhdimësi të procesit dhe i ftoj të gjithë të jenë të qetë, ta presin me qetësi rezultatin. Është një moment historik, e theksoj jo për 4 vite që, por në një plan shumë afatgjat, duhet të ndërojmë vetëm tonë dhe vetëm të sigurim qetësi vendit tonë dhe fëmijëve tanë dhe siguri për të ardhmen, po i kosisht mos harojmë se sa e rëndësishme është për të gjithë shqiptarët në rajon performansi i Shqipërisë, kredencialet demokratike të Shqipërisë, besueshmëria e Shqipërisë. Kështu që unë besoj që të gjithë do të punojmë dhe bashkëpunojmë në orët që vijnë dhe do të jemi krenarë që jemi shqiptarë dhe që jemi popull shqiponjë, si që kemi thonë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.